Feja në regjimin komunist është libri sapo botuar i Aleksandër Ikonomidhis Uljotit. Ai tregon se nëpërmjet ulëmtimeve janë zbuluar rrugtimet e besimeve fetare nga viti 1900 deri në dalje nga komunizmi. Libri studimor Feja në regjimin komunist sjell dëshmi, kujtime e fakte historike që hedhin dritë mbi një nga periudhat më të vështira për besimin fetar në Shqipëri. Përmes rrëfimeve dhe dokumentimit të ngjarjeve, autori synon të ruajë kujtesën historike dhe t'u përcjell brezave të rinj sakrificat, sfidat dhe qëndresën e komuniteteve fetare gjatë viteve të diktaturës komuniste. Të libër e kam punuar si temë diplome në Universitetin Aristotelit të Selanikut në vitin 2014, kur asaj kohe ka qenë libri i parë që është dashur një komision që të ngrijë një çështje për Shqipërinë socialiste, sepse herën e parë që propozova, askush nuk ishte interesuar nga komuniteti shkencor grek për një temë që kishte të bënte me Shqipërinë dhe me fenë. Kur ju thash për rastin unik të botës, që Shqipëria ka pasur një shpallje kushtetuese ateizmi dhe një tjetër trajtim të çështjeve fetare, të gjithë u befasuan dhe më kërkuan më njëherë të vazhdoj hulumtimet dhe punimet. Kemi zbuluar në këtë libër sjell dhe përcjell të gjitha komunitetet fetare, rrugëtimin e tyre që nga fillimi, që nga krijesat, prandaj kam dalë në disa etapa historike. Filloi me një portretizim të ish diktatorit të Shqipërisë Enver Hoxha, për ta njohur publikun në Greqi, po dhe për ta njohur sepse libri do dalë dhe në variantin anglisht, për të njohur specifikat e diktatorit dhe të gjitha hapat e zhvillimit të komuniteteve fetare në Shqipëri deri në vitin 67 që bëhet goditja fatale e ateizmit dhe deri te rehabilitimi i vitit 1991. Janë të gjitha pjesët pas një pune shumë të gjatë në arkivi i shtetit, në dokumenta të ndryshme, po dhe nga shtypi kombëtar dhe ndërkombëtar. Domethënë, feja që një pjesë e jetës e pandar, një pjesë jetike e jetës, dhe çka tregoj edhe më vonë vërtetësinë e atij besimi se feja është një domosdoshmëri për të sotmen, por dhe për të ardhmen e gjeneratave të ardhme. Për punë të fesë, të them të drejtën, rast tipik nuk kam, po di që jam përdjekur ortodoks të asaj kohe për çështjen e fesë, janë përdjekur.